Konaku lindi si i lojë, do më thonë, hajt moralit në telefon, hajt po bëjmë i këshu i registrim. Bjes me ndumë shu kovra. Kur thashun, okej, okay, pëse mësë bëjmë, pëse mësë bëjmë këmë të jona, do më thonë, pëse kovra, se me kovra e në lodhë njerëzit. Merë dhe kjo idea me bo, do më thonë, diçka i qikë më madhore dhe me sidhë një ndryshim. Me pak fjalë, duke pa, do më thonë, festivalet dhe aktivitetet që kushtovan kongëve të kryu me këtu, janë vërtet shumë pakta. Edhe, themi drejtën, janë të kushtushme, sepse si tush, duhet shkosh me institutit, duhet registrosh kongë, duhet shkosh trokazës të këdera festivalit, duhet të hapin. Ne menum bëjmë i gjithë shumë thjesht, dhe menum këtë, do më thonë që me filmu në shpi. Fundja, do më thonë, në shpi ke kitarën, në shpi ke ngrocin, dhe si thush, është mënyra më e mirë për me kriju. Aty ku ndihesh ngrot, krijon dhe më mirë. Për sa i përket llojit muzikës që do bëhet në Konak Session, normalisht do ketë një lloj filtri, në sensin e mirë, do jepet mundësi muzikës mirë, normalisht space art, që e quajmë nëpër botë. Duke fillu, besoj, pop, blues, jazz, etj. Ndoshta edhe me pak motive folklorike, pa egzageru, do më thëmë pa kalu në sensin muzikë popullore. Përsa i përket vazhdimësis, unë personalisht bashkë me Aldon ftojmë gjithë artistët me u bashku, do më thëmë, me u bashku Konak Session dhe me u bo pjesë. Edhe pse jo, do më thëmë, me i shfaqë krijimet e tyre kështu, në këtë mënyrë. Përveç gjithë këngëve, do më thëmë, që artistët kanë, që thush, kanë, i kanë këngë vjetra, ne rrisim këtë gjohë të më dhënë sielim edhe bërën e këngëve të reja, dhe më dhënë, provimin e këngëve të reja në Konak Session. Normalisht, filmimet dojnë profesionale, audio dhe profesionale, dhe ku ka më bukur se sa tjetë Super Life, akustik, me dy gitara, ose me një gitarë vetëm i në zë. Konga ndryshe është kryu që në 2008-ën, tekstet e kongëve të mi e kam shkryt vetë, tekst muzikë. Nuk e di pse, kam pas pak vështirë me kënu tekstet tjereve, ndoshta është çështje personale, apo se di që a jam i tjeve, çështje ndjesie, nuk e di. Ndryshe pra si shtash është bon vitin në 2008, edhe maj men një histori shumë lezeshme që nuk kam pas të ardhura me shku në studio, me registru dhe kam registru komplet me një më pëtresh. Edhe kam gjerë maj men në to fest. Dhe nuk e më thonë askuj që është registrume për pëtreshe, dhe në pas i konga është publiku, kur e kam shpallë, dhe më thonë që është registrume këtë dojnë mënyre gjithë nga bitë edhe për cilësine e kongës ndryshe. Ndryshe do të thotë, ndryshe bota me mu dhe ndryshe unë me botën. Ndoshta është pak filozofik dhe pak i drejt për drejt. Përsa i përket kongës lek-lek, ka qenë pjesëmarrëse në një festival, fa ka qenë muzikë folklorike, dhe unë isha i vetmi që dole me jazz folk, më sakt. E do vlerësova me çmim par gjysë finale, për vetë faktin se pësësodha diçka të re, dhe më thonë një përzirje e atil dhe folkut me jazzin, edhe vetë fakti që teksti ishte tepër i drejt për drejt edhe tepër rebel edhe i revoltum. Po ashtu dhe tekstin e se konga e kam shkryt vetë, muzikën e kam shkryt vetë, konga është registru brënda një jave, sepse i tillë ishte dhe afajti kohorë, dhe më thoni, i festivalit, kisha një javë për të registru kongën, dhe në një farë mënyre, për aqë kohë registru. Unë e Pierre Noshi, kjo është Konak Session. 1, 2, 3, 4... Se njërëzit sot më duke shumë ndryshe, ndoshta më duke mua se ndryshe jam vetë. Nuk e di po ngjyra dhe saj më shfaqe më ndryshe,
ndoshta se në vetë vete i kam në më dyshe. Ndryshe jam u këso, ndryshe në tjetër tok, ndryshe në pafundësi, ndryshe jo si ti. Ndryshe jam unë sot, ndryshe në tjetër tokë, ndryshe në pafundësi, ndryshe jo si ti. Më duke shumë ndryshe, ndoshta më duke mua se ndryshe jam vetë. Nuk e di pse ngjyra dhe saj më shfaqe shumë ndryshe, ndoshta se në vetë vete i kam në më dyshe. Ndryshe jam unë sot, ndryshe në tjetër tok, ndryshe në pafundësi, ndryshe jo si ti. Ndryshe jam unë sot, ndryshe në tjetër tok, ndryshe në pafundësi, ndryshe e jo si ti. I pa afti vëndi stare shon, jem unduar dhe do një mundësi, investove por shtadi njeri, as njeri, as njeri të stadi. Një dit diplomën se merdon, tër mundimi të shkon kon, 24 orë studion. Profesori dhjetë asë të në shumë, vjen një dit, vjen një dit, ku veç argjohë. Lek, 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 së duhet vetëm lek, që poshtë mos të bish. Lek, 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 kjo letër me e, që botën e ka prish. Lek, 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 së duhet vetëm lek, që poshtë mos të bish. Lek, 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 kjo letër me e, që botën e ka prish. Vjen një dit ku kotë prësim në rad, se i pari të gjepin ka të madh. Por djërësisim për kredin, se s'kemi lek të blejmë shtëpin. S'kemi lek, s'kemi lek të blejmë shtëpin. Një dit artisti lek nuk ka, artin e bon, por s'kena do para.
I pa afti majat kari, pa punuar duke u lëpir. O kjo dit, sa e vështir. Lek, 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 so duhet vetëm lek, që poshtë mos të bish. Lek, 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 kjo letër me e që botën e ka prish. Lek, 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 so duhet vetëm lek, që poshtë mos të bish. Lek, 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 kjo letër me e që botën e ka prish.